Kur më Mirë se vini në kanalin tim VIP TikTok ALB. Prap me këtë tire. E, pse i koj? Prap me E, çesën po e tire. di këta blukqirat e po ta zemën, hiqe po. Rastin tire. Ky që ja merr karengoj atje në Lezhë. Nëse do të nxjerr çik dashnoren e Jasonit. Po Gjesa, harrova që ke dashnori jeme? E, Dhe me e ba, dhe me e ba gjasë me më degjeneru mua, ne si e shiva racën ti. Për jashtë. Do mesazh me ti thanë boll shimashko, legen, kur. Një mirë ik tash, vazhdo, hajde, çao. Po, Ik, po ik, të zgjat mo, ka zhdi me të thanë. ik, ik, hajde. Pa Jason. Me këtë ka qenë lidh kjo orë. E, me këtë ka qenë lidh ky. Mos u merr me E, Klea. ama Gjesa. Për kokë të familjes, e bojnë lojnë gjasë me më degjeneru, po kam qira për po paruke. Kam qira për ty. Gjesa, Shkari. Ja, fikën karrierën Gjesës. tash. Nuk ha dot me mua, njo, sa do munohesh me ba laka laka, me ba intriga, me nxarr meme, po. Na, ti kemi- Ka, ju psur ngojën ju, e dreqër. Tire. Jam gjetur. E, degeneron Ti Gjesën. kemi me mesazhe që ti je bythqiri më ordineri i Shqipërisë. Ti kemi me O, mesazhe. bo, bo, Gjesa të degeneron në vanë. Qirë travestitave, o daj, me rëp shpije. Ta degenerua bishe, me rëp shpije. Mos si u ish në sy të Kozakut me marrë audiencën e Kozakut që je djali i mirë, se ti je djali më bythqim Lezhë. O, bo, Je djali bo, që ha më bo, shumë Nuk kam karë. të gjusi, kam blloku zanin, për mua mirë. Po degeneron. Bllokoje. Bravo, Klea. Bravo. Bllokoje. Bllokoje Po zëri. Gjesa, ama Nuk pse se jap, nuk- ta mbyti, ta thau pështimën, foli pra. Nuk marrem, nuk kam nerva ma më marrë Qa nuk më nuk ta ma bytha rëpt, qa s'ke nerva, s'ta ma bytha, ndryshon nerva me bytha. Valla, i kishte ca fama, Ja, ai ja. kishte me 30 vet në live, e morë me në live me Big Mafia, ja çum live në 200. A kupton Ore, sa të ketë mu kjo, sa të ketë mu kjo, Po, këtu jam tani dakord. jetën do haj bukër. Kozak, këtu jam dakord me ty, une sepse ty o vlla duhet me të puth karin tre herë të di si i ke dhënë famë. Jo, jo, mu s'kan se më puth karin ishte. Okej, mos puthin karin, po Vin ta puthin ty. Ti ja, ja, me mos ka shansin me mu kasën se qerat e por. ti je lypsari Ja, më i me madh mua Kozak. i asaj, A di si shohën, si me Torino. Le më se gjynafa burr njerëz janë o burr, o vaj, unë nuk kam. Një njerëz janë, po e. Respektoj njerëz. E robi këtë farë forme të Matari qa bëjmë? Bytha, Unë Jam jam tip që kam para gjykime. Bythën se e ke me kore muti, o Jason, e ke me mut bythën, la? Se rut më abetet e. Qa mua bete shere? Qërë pra me ketë klena. Po me Qa gallu. më kësaj? Kësaj Po ku je, tash mafia? mi afroj paruket, mi në tokë. Mua të më Po rrush na pas shtëpi. në thashë theme me këto, qa do bëjnë? Qa Kishte po? krenu të qiri. O Klea, o ti, o Klea, po tani një minutë. Televizori E, ta futi kishte ke bytha. Nuk jam Ua, sigurt. ua. Televizori ta futi kishte ke Amo bytha. gjeza, i burra që je. E, I kam degeneron blloku zanin, nuk një si sen, nuk marrë, mos ja Ja raska. zonin pra E ti po të kanë shanë degeneru, o Jason, me rëp fjet kanë degeneru, o vaj, më vdekshin rëp. Ta besoj ka Hajde. Nxirre herë atë gocën o Klea, nxirre herë. Ja, vin tash E, o mafje, dil pak që të zmallohet ekrani, hajde Hajde, për pak. hajde. Atë kam vlla. I bojnë këtë që... Mos panoni njëri live. Ha, Gjesa, çfarë? E, o goce, një minut. O Xheso, dil pak. Jo, mos fol, kam vetëm një pyetje. Me ty ka qenë lidh ky? Jo, ti kozak mos i ban këta gjana me muna në motra. Jo, mos lem, se shi motrën pjellë. Ku ka shansin, këta më ka ndër me mpalën e mo me a tall kari ti. Se shëre. E ka talla I ka nanë e motër, po po familje si ka. Ik, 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 vlla, ik, ik. I ka. Ti mundesh me ik, mu mshe, po për me ik nuk mshe ish kollaj. Andrej, Jo, si ke fol herë me mu, ju sha motra se më keni rru kari. E, Ta fisin e pederastave, pjellë, i herë kanë fol me mu rëpshirat. I herë më i herë kanë fol me mu. Sha kjo motra fjanë, si dalin të fol. Se qa ju duke më në, me fol me mua ka i kënë, tu qif. Qe ka i? Duhet të vjesh. Jep më qif, sharp se ma shpif me mu. Plasi Kozak, plasi bomba, Kozak. Lasi me rëp shpi, bravo, bravo, rëp, lasi. Vazhdoni, vazhdoni, vazhdoni. Ka vjesh shakarin që e ke qtrejnë. Mbani me vjell. Bo, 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 bo. E, o, Qif, sharp. me këtë ka qenë lidh ky? O Klea, me këtë ka qenë lidh. Ore, o Gjesa, të bash makinë rojet për më arru lishin se Ja motrën, mbani me vjell, mos më nxën kamer më atë, aj zam. E, Ama me këtë ke qenë lidh o Xheso, rëp. Po jo, më zemra vllai, po çan këta këty këty jo Po, bëj jo, qishin ma, po, gojë. thot me këtë Dal nuk ka qenë karin. lidh, thotë, bu. Po jo, zemra vllai. Po jo, Që zemra vllai kari, të bu. O kozak. Po ajo po thot kam qenë lidh, unë jam e... E, kjo është e goca e piranjave. Një kozak, ta unë qase. A di kush a goca e piranjave? mirë, O, E, kozak, një a do minutë, më ndrysh sekond. o Klea, kjo është ajo e piranjave. Kjo është ajo që ka pas lidhje Jasoni. Po, e vërtet. Por ato më E. ndrysh sekond, o, bur, po leje këto, bur, gocën e piranjave ja kam çu babalës në privat, se kam fol me ta. Po s'është gocë, Le, le, është po di trans. babale. S'është gocë, është Ore ja kam trans. çu babalës. Është trans, më qa gocë, më ka karin më të madh të tatin, më qa të fol. O vlla, Në Terezi qa jetë të thënë. Qa në të bok shumë të puna. Jo, Qinën modën Ej, mobil. ba- a- Po ashtu Ropta, jep a nuk kozaku vjen fam faktur, ty në më ty vlla, motra. Gjeso, Ropta nuk vjen faktur, më Pidh vlla. motre Një je tama, ti, se pidh sa janë. motre je ti, nuk jemi ne, pidh motre je ti. Nëse jemi pidh motre, ti je pidh motre. E, Unë nuk jam të ngjuar hiç ta se çantëm tan këta më. Për çfarë më marr tërë? Po digjenerojnë o vaj, qa s'po të Po thojnë? lere më kur për çka karin me këto si këtë punë kajnë këta po leje. Qa s'po të thojnë të vekshënerojnë? Për për çfarë më marr tërë do tham, për çfarë? Qa nuk po thojnë o dagu? Po le më çe qira këty. Po ti, e, po ti u mashe si, si, si burri rëndë më dagu. Ja, ja se, ja se. Kam nerva kozak. Bari kari, Për zot. rëndë e shpis. O kozak, Kam Mashe nerva. për burri rëndë o vlla, që janë këto gjeste o vlla, qa shira më be. Unë të njifsha për qumë tamam ti o vlla, ti i qike motrën mua betit o vlla. Ku e le tjetër, mo? Po më fund çan me klejën, pa da saj ke audiencën i tash. Shire ka audienca er burrë. Ata i Do zana, dalë ai. kullës. Tash unë kërtet kam brazer, kam brazer, le tani. Tani, unë kam vetëm... Në për private, brazer ke ti, ti e ma shok byt qima. Kozaku si ma shokot byt qima, ti e Edhe byt ata qima. që janë bytë qima, janë bytë qima për vetë në vetë, më më shumë qanë qanë të mbomë. Po çuna, më lidhni Ndërsa mos më bëjnë dëm, plasikari mu qa janë. Byt qimat e zinj, nga ato shpirt zinj, është byt qimi fshehur. Po çuna, më lidhni, më lidhni shqipen e, më lidhni E, o shqipen. Gjeso, ka degeneruar vllai, për zotin, nuk e di, nuk nuk e prisja këtë prej teje, për zotin, them Në rrugë vërtetën. shtëpia s'e kam ha maja Në kare. rrugë shtëpia nuk e prisja vetë, kam pas ditë për çun tamam o vllai, për zotin. Çuna me Me dalë të gjë. Kanë ti pshorrën kokë. Leje pak, më lojën, rast. Robisha, se je je degeneruar si njeri, e shef se si kthe përgjigje. Po leje se du më hangër intrigën për momentin, si ja kam futur tege barrën për natë shefë. Kozak, me Po çfarë intrigë më burr? Jo, o kozak. Si e ka emrin ajo shoqja jote, o Klea? Si e ka emrin ajo shoqja jote? O vlla, po leje që flasin këta më burr, o vlla, këta Nxirre flasin atë, o Klea, mua dashën për e krenari. Gjesës. Nxirre. Nxirre atë gocën. Jo, jo, më se nxjerr këto o vlla, se më fut në burg mua, në shok. Të më fut në burg nanën e motrës, se e kam dal e kam daluar nga prokuroria vlla. Nuk kam më sillet. Do na i ruash karin, ti çfarë do na bësh si që karin do na ruash, ti që na bë kërcënon. Por e kam dalu, e kam daluar me unë me fol më të më qif sharëp të prostitutave në varr. Po ti je prostitut, më prostituta më e madhe që i qit lekë. Çfarë me të pas të ta ta qi kurvën shky me gishtë. Hajde ma karin i çik, hajde, hajde ma karin i çik, lege nuti. Pu! I, o Gjeso të ka degeneruar vaj, për zotin, ka degeneruar fare. Seriozisht, u bë kot sa rrorë të shtëpisë. Ha, a kishte marrë më? Se për, nëse për pëlqen video deri këtu, mos harroni bëjnë like dhe subscribe. I, doli e dashura, më rëfshi, doli eksi, nana e motë. Amër. A do me Ama, eksi, Vjell, X e mban me vjell nanë, X s'mund shafik. shi ku e ke eksin, të bëthën e mut mëre, jo me të E këtu ma çan këta meshkuj sum qira. Doli eksi, e. No tjera, po ikni për këtu sum qiva racën. Se mbat me vjell. Në pjellë u bane ti një zorra gji barbonit atje që mbledh ato 500 lekësha për kafe për na. Doli eksi, e çuna, eksi, eksi. Po e marr lege se të njoh shumë mirë kush je ti o Gjesa, mos bosi ato varikarsa. Kam menu për djalë mirë, jo për djalë kurrë. Te gent. Ro, ta njifeni o ti, o goce, o çuno, më fal. A një, më fal, a njifen ata të dyja jorët? Po si s'njifen, Po more, ma se ne njifen na- mi, njifen Po mi. pse se pranon më Gjeso që ka, o Xhemso, shiro që ka. Është dy të qirë, Pse prandaj se pranon që ke qenë lidh me atë? A ke ndonjë fakt o goce? Ore, një sekond, një sekond. A, da, o kozaka, do me Goce, goce, më fal. O goce, a ke ndonjë fakt edhe të lutem për këtë që ke qenë, që ka qenë i dashur jote? Do ja nxjerrun së shpejti gjitha faktet këtij, do ja bëj. O, gozi. Po. O James Bond, o mreti i venit. Je O, i Gozak. vetmi që më ke që s'më ke lënë balta ditë, më vdek. Me mu familja, flasin ta një rroj herë, kurrë, James. me mu, me mu flasin një herë o vlla dhe krenohen. Tek herë ja jap shansin, edhe shansin e kanë marrë për tjetër kujna. O da, po Jo. tani po e ke pas një minutë, po e ke pas dashur, bishe pranohe. Jo mor, jo, ore, ku e njoftë si njoh Ty ishte se njoh ajo thot, po mi më thirre herë, thirre atë gocën o ti Klea, një minutë, mos fol ti. Thirre Ja, herë. se flas. do futet ky live i vetë dhe futet Me këtu. po Po, intrigën hajde këtu, kusën. hajde këtu, dil pak ti o Jason në rreth të shtëpisë. Futen live të vetër, hajde ajo në i çam bukë shtur. Futu, tha. Të katër, të katër na fut, të katër, Po, ta njoh. hajde, hajde, unë këtë punë kam, unë gazetar jam, nuk ma kari mu qa bëni ju, a shiheni a bëni, ku të së kari nish, lëm gazetar, ku ma kari mu qa bëni ju, er. Kokat hangshi, hajde, Po çuna na bani fjela e ke ti pshon kokë ti po çuna, o, bo, bo, Bolen ty. Thëjti ato që ato gifterat e mi që i shkruan privat. Thëjti ato gifterat e mi që i shkruan privat, thëjt. Lea. bravo, po. O, va, a deshit intriga, ja, pra, E çumi sa, kështu. sa u hap, thesi. Një herë kështu parë zot. Pa një herë flokë kështu aman. O Klea, shive një minutë, o ti të flasim pak. O Xheso, jo se du me mbrojt Klean, një minutë, o Klea. O Klea, një minutë. Flasim, kur flet drejtori i emisionit, ngjoni. Pastaj kur përshojmë, qini motrën luftë. Bravo, pak e ndritoj emisionin e bu që flasim me Po radhë. pra që të merrim vesh, ashtu s'merremi vesh, fol ti, fol ky, fol unë, karrim pjell. Tani, Klea nuk është se du me i majt krahun Kleas, po ti për herë e bullizon Klean. Po Leja va, Klea është gocë, tamam, është bo gocë bishe. Po, brazer, Nuk aty është s'jam me puna, kostum. flasim Ti tamam, shaj ata ata po që janë me kostum, me kollar ata, po kurse kjo thot, kjo është me fustan o shoku. Shia rëp në pjell, është kisha me e shakat. Kjo është është e dek, është bo gocë o bish. Nuk o Po, çun kjo mo. Okej. Ti du unë shaj një bythshim që është me kostume me kollare që ha kari mbyllsh, ata janë për t'i shirë. Kurse kjo është Okej. gocë burr, vari kari. Okej, dakor. A kry lele. Ta shajën këtë. Po jo mër ti edhe e njeh këtë, ti tani këtë e ke digjeneru, që mos me shama, ti qa si ke thanë kësaj, unë nuk e di si duron kjo. Nuk e di për zotin se si duron, e fort është. O vlla, unë e kam kanë një person se kur e kam pas i kanë kanë të, të, të ofendu tjerët jam çuni kam dalë zot. A kupton, nuk A, mbajti deli. e, a ka në, a ka në, a ka në foto me, me Jason ajo? Fute këtë tjetër, mos e hap lojën. Mos e, po, po, ku është? O, bo, bo, erdhi e çuna, tani plasim e rëp shtëpi. Ja, tani ja, kam e i, plas. i, i ka rëp të shpi. Ik, më plasi trapi, ik. Mara Po, të jo, më tregoj, mos e ik. fut live atër se e kam bjan Jo, mban me jo, do vjellë vi ajo, shok. pse? Jo, jo, do vi dhe ajo. Za më këtu, kur për le që haj intrigën o kuqë, më mëra tal ka. Pse ku e ke goca ti? Jeni shumë afër. Duhet kalosh nga ana ande. O, bo, bo. Deshe ti, deshe ti, të mi t'jep ja Deshe na eksin këtu. Na eksin. E, po çfarë rrin të bë këtë tjerë, pse të bë si tjelli shuti, këm ça ça keti me mua, më njefër. E, o bubi, a ke qenë eksi Pushoj, këtij? e flasim me radhë. Pushoj. Be, me radhë, një minutë, një minutë, me radhë, me radhë, me radhë, me atë marrim vesh si është puna një. Një minutë, një minutë. Po, vazhdo. Ka do t'ja nisim? T'ja nis nga aja apo Nisja t'ja që nis si, nga si, nga zheri? nisja ja të pyes unë. Prisja jam unë për këtë punë. Si e njoh me këtë o goce? Me Jason janë njoft me anë të memeve që ka pas. Kur, sa koka? Pa, më, kur u nda për X-i që ka pas, që doli meme. U shtu Ah, te Piranja. Po ti, ta grimishin krejt jo, Po, na Jason, kupton. po. Ti Dhe është. të shkrujti ky apo i shkrujti ti? Më ka shkruar O Jason, ka, do të heq, do të bllokoj zonin sa hapi mo. Po tash O a do Jason, do të bllokojmë zonin. Po Nuk një ka minutë se shkruajt- të pyes unë, do do të them unë ty me këtë përgjigje, një minutë. Po, më Më ka vazhdo të lutem. Ky, më ka shkrujt ky, më pranon, më kanë thënë live, e kam pranu live, ka ardhë te live, më shkru te zemra, bukuroshe, verci, tirci, kom- komplimentet e çunave, që janë çunave. Një minutë, Atëherë- okay, një minutë. Jason, është e vërtet deri këtu të Po po, vdek është e familje. vërtet kjo mos ta Jo, mohon nuk është e vërtet. Si nuk është e vërtet, më dha. Qelbur, Ja. ha. Ta shpjegoj unë, një sekond, Si, ta jo. shpjegoj. Ta E, një shpjegoj. minutë. Jo, ti nuk je çfarë shpjegon. Ti goce, ke një fakt? I kam pa, i kam i kam mesazhet që më ka shkruajt, po i ka shi mesazhet. Nuk i kam më, i ka shi. Ke në një screenshot në një gjë Ja, se nuk ke nuk ruajtur. bëj shkresnofsha, se nuk merrem me këtë pjesë. Ça ça nuk bën se nuk e ngjova mirë? Me rropen. Okej. Ajo Po qa flisit vëlla? Qa qa Atë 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 ma merri fije bole ngoje, se i ke marrë mas boleve të mia, hajde. O bo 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 bo. Po le me zemra, o zemra jame, kur më shohin mu fusin gishtin mbytë me rob shtëpie. A e shikon sa herë që flas me ty, përdor sapunin që mos bahem E, e, jo, ma jo, ndërroj. jo, jo fjalë banale, mos e denigroni, vetëm flasim për këtë temë. O Bubi, tani ti ke pas lidhje me këtë djalin, domethënë, me Po Xhes. e kam pas dashnor dhe pike marrë qa lidhje, ka ke dashnori jem, më ka hyp në hotel, më ka çuar në në Itali në hotel, më ka hyp cipër. Me vërtetë o Xheso? Po e vërtet ma është, po që si qesh e merr me sportivitet me shaka e merr. Qi ja, vole si. E, si si vine ma puthin karin veç për fama, që qa vajnë, edhe të tjo qiku. Po, ta, po të kam gjaj ty mër pedera, s'kam gjaj ty që rrit shkon në Motrën e vras vedin, ja shiro vedi, që ja fusën patllakit, që ose ju, ju bjen shansi veç me m'pa herë prej afër. Ja shif shapë. I qoj fije tangat zemër se Ma rrit, ma rrit ju me m'pa prej afër mu, nuk e di, do me thonë. Keni andër, ëndërroni, është shumë. Jo, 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 goj. Mu kur kam pa ty për herë po hajt ta se më pëlqeve ma shumë prej famës me të kanë drejtën. Që në temi të ndrejtën, që jeni të basi si potana, jo shifsha kurve. Pse, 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 U shoh ja gazete qiva në byll ta futa karin goj si ta futa i herë në hotel në Itali. U shoh. Si ban ka, tash i shive si janë, si janë janë ta më mbyll shira, se kam bashkëpunuar me njëri tjetrin, hajde gjasë më ta bëj me me gjesën ta degjenerojmë. Jo shira apo. Mu më hani karin. Po ti me qira po çfarë? Jo, Klea çajti nga rob të Klea. Klea çajti nga rob. Ti mashkull, kokën e karit na i hash. I, i pari. Po Klea, për zotin sa të shajti nga rob. Po ai ai rob shkërdhim është vetë një. Ja, ja, për zotin, pa fol fare me të shajt tjetër nga rob tash. Ai është pidh mashkull, si ke ke mashkull që i heq vetë pas i gjesa. Klea, Klea, a ta puthi pak vetullën. Është bythqim, shi vetllat e tuja o Hajde ma, hajde ma puth më bythën që e kam me flutër, hajde. Hajde që mire dhap tatuazhi që e kam të bytha, hajde. E, ika unë. Nëse O, pëlqen Klea, videon, gjona mos më harroni vonë. bëni like, Ika. Ika, ika, subscribe, ciao. muzikën tjetër.